nuk e pash. Zbriti bishkës apo fushës erdhë. Gjergji i Gjonit më thonë, po më thrasin edhe Skënderbe kur hëna për gjaket. Mori udhë larkë e larkë nami, bejaroj. Nuk e pash, unë gjitë bishkës apo rrjedhës së lumit vajti. Kohëve preth dherave. Thonë rizgjuar në kështjelë, unë besoj, mbi kokë të njeriut, dritë ben a i. Mure të lashta, kalavë, pedena gurë, sa shumë mure dhe gurë.